Për efektin e vizitës së kancelares Merkel, e dyta vizita një kancelare gjermane në Shqipëri, aq më tepër në përmbyllje të epokës së saj aktive në politikën gjermane, e cila ndodh në rajon, por më tepër në Tiranë dhe Beograd. Diskutojmë sot me zotin Erben Çeku, i cili është diplomat i njohur e i shquar e shumë mirë informuar në këtë drejtim, aq më tepër besoj në politikbërjen aktive gjermane në raport me Ballkanin. Mirë se vini. Faleminderit për ftesën. Zotë Çeku, ajo po e mbyll karrierën e saj aktive në politikën gjermane, ndonse mund të qëndrojë si një mentore e mirë politike edhe për shkak të asaj që përfaqëson. Por pse Tirana dhe Beogradi? A ka një përgjigje në këtë drejtim apo përzgjedhja e destinacioneve në Ballkan është rastësore dhe mesazhet do të ishin po ato nga kudo që t'jepeshin? Së pari, nuk ka asgjë rastësore në agjendën e kancelares së Gjermanisë, përkundrazi koha e saj tashmë shumë e ngjeshur dhe çdo aktivitet, çdo lëvizje e saj është me një domethënie të jashtëzakonshme për shkak se limitet në kancelari janë të tilla që ja diktojnë një agjend të ngjeshur. Fakti që ka vizituar dy vende të rëndësishme të Ballkanit Perëndimor, Serbinë dhe Shqipërinë, dhe takimi që do të ketë me liderët e Ballkanit Perëndimor tregon se në politikën e jashtme të Gjermanisë, raportet e saj me Ballkanin Perëndimor kanë qenë të rëndësishme dhe Gjermania i kushton vëmendje të rëndësishme Ballkanit Perëndimor. Unë mendoj se jo vetëm për atë që shkoi si kontributi kancelares Merkel, por vizita e saj në Ballkanin Perëndimor në përmbyllje të detyrës së saj si kancelare jep një mesazh edhe për pasardhësin ose pasardhësen e saj, varet se kush do të jetë kancelar në Gjermani, për ta parë këtë proces, pra procesin e Berlinit, që ishte një iniciativë e qeverisë gjermane si një nga shtyllat e marrëdhënies së Gjermanisë me Ballkanin Perëndimor. Dhe kjo duhet kuptuar edhe nga liderët e Ballkanit Perëndimor dhe nga politikbërja në këtë pjesë të Evropës, sepse asgjë nuk është rastësore dhe fakti që kancelaria në limitet e saj, të kohës e saj si kancelare, vjen dhe i hargjon në rajon, tregon se qeveria gjermane ka patur shumë seriozisht procesin e Berlinit dhe do ta ketë seriozisht edhe në të ardhmen, për shkak se edhe kandidatet që janë për kancelar, qoftë kandidati nga CDU-ja, qoftë nga ai nga Socialdemokratët, i cili është ministri i jashtëm, është në detyrë në kancelarinë e zonës Merkel, do të vazhdojnë të ndjekin këtë marrëdhënie të vendosur tashmë në vitin 2014 mes Gjermanisë dhe vendeve të Ballkanit Perëndimor. Pra, zotë Çeku, besoni në një lloj trashëgimie që lihet për vazhdimsinë ose garanci që sot i jepet rajonit se procesi i Berlinit ose më saktë suporti i investimit gjerman do të jetë po aq protektiv edhe në vijimsi, pavarësisht rrugës eurointegruese që vendet kanë aspirat dhe duhet të ndjekin ndërkohë. Gjermania mendon se procesi i Berlinit është ura më e sigurt që mund të bajë të lidhur aspiratën e Ballkanit Perëndimor me Bashkimin Evropian. Dhe kjo është një urë që ka gjërësi të mjaftueshme, ka kursi të mjaftueshme për 6 vendet e Ballkanit Perëndimor, për ndryshe ndonjë alternative tjetër që siç ishte Open Balkan, që është një urë më e ngushtë në të cilën janë aktualisht vetëm 3 udhëtar. Mendoj se vizita e kancelares Merkel në Tiranë dhe në Beograd një farë mënyre kërkon të tërheqë edhe vëmendjen kritike se procesi i Berlinit është i pazëvendësueshëm me alternativa të tjera dhe çfarë do lloj iniciative tjetër për bashkëpunim në Ballkanin Perëndimor është e mirëseardhur dhe e përshëndetur nga Gjermania, por aq kosa ajo nuk krijon një konfrontim me agjendën dhe objektivat e procesit të Berlinit. Pra duket se do t'i zbeje edhe dualizmat ose linjat paralele. Ju tashmë keni dëgjuar se Open Ballkan ndonse bëri zhurmë për çështje javësh, nuk po artikulohet më as nocion. Open Balkan është aty në pritje për të akomoduar dhe 3 shtetet të tjera. Çështja shtrohet se a ka mundësira dhe a ka hapësira për një akomodim të Kosovës, të Bosnjës edhe të Malit Zi në këtë proces, në këtë iniciativë. Nuk mund ta quaj proces, por është një iniciativë më shumë se sa proces. Proces është procesi i Berlinit, që nënkupton disa faza dhe që nënkupton një agjend të caktuar dhe mbulesë financiare, pra ka dhe mbështetjen financiare nga mrapa, e cila është e koordinuar me Bashkimin Evropian dhe procesi i Berlinit vërtet lindi në Berlin me iniciativën e kancelares Merkel, por mos të harrojmë se në këtë proces janë përfshirë pothuajse të gjitha shtetet e Bashkimit Evropian plus
Britaninë e Madhe. Që është e barazvlefshme dhe me suportin perëndimor. Pra, nuk është një proces sporadik, një proces fragmentar, por është një proces që është studiuar me shumë seriozitet dhe është mbështetur jo vetëm nga Gjermania, pra, dhe nga vendet tjera të Bashkimit Evropian dhe nga Britania e Madhe. Dhe ky proces do të vazhdojë. Alternativat të tjera ose përpjekjet të tjera si Open Balkan apo Mini Schengen janë përpjekje ndoshta për të gjeneruar energji të reja, për ta bërë më dinamik bashkëpunimin në rajon. Absolutisht nuk është askush kundër, por gjithë përfshirja është kryefjala e çdo iniciative në rajonin e Ballkanit Perëndimor. Jo, ndoshta pyetja do të ishte krahas proceseve të rëndësishme për vendet aspirante ku hym pa diskutimin edhe Kosova, siç janë procesi integrimit për cilën do duhet punuar në vazhdimsi sepse edhe zonja Merkel tha, është një rrugë gjatë në atë drejtim, nga ana tjetër procesi i Berlinit që është ndihmues dhe një ulë lidhse, a ka vend hapësir për të shtuar këtij bashkëpunimi tashmë të intensifikuar iniciativa të tjera që ndonjëherë tingëllojnë edhe si të izoluara, si kjo e fundit shumë e diskutuar Open Balkan. Në qoftë se ka iniciativa që e ndihmojnë procesin e Berlinit, në qoftë se ka iniciativa që ndihmojnë procesin e bashkëpunimit rajonal, në qoftë se ka iniciativa që lehtësojnë integrimin e rajonit në Ballkanit Perëndimor në Bashkimin Evropian dhe ku ka gjithë përfshirje dhe kontribut të gjithë secilit, kjo nuk është për të kundërshtuar, por nëse ka iniciativa që krijojnë agenda paralele dhe që krijojnë një konfuzion në orientimin e energjive të bashkëpunimit në vendet e rajonit, këto janë iniciativa për të destinuar, për të shkrirë dhe për të fshirë, sepse nuk mund të ketë një Open Balkan, kur gjysma e Ballkanit është open dhe gjysma është closed. Pra, në qovë se kemi tre vende që janë në bashkëpunim të ngushtë, atëherë du të kemi edhe tre të tjera. Nëse kjo jo, nuk plotësohet. E para dhe në parim, nëse do të kishte iniciativë të mirë ose vullnet të mirë për të bashkëpunuar, ka disa marrëveshje rresht, të cilat kulmojnë me procesin e Berlinit, e ndoshta duhet përmendim edhe CEFTA-n që i lehtëson këto marrëdhënie, nëse vullneti do të ishte aty i palëve. Pra, pse do duhej Mini Schengen, Open Balkan ose emërtesa të tjera që kanë lindur nga viti në vit nga liderët e rajonit? Së pari, vëre me keqardhje që ka një mungesë të theksuar të transparencës së këtyre iniciativave dhe marrëveshjeve. Kujtoj këtu që në shtëpinë e bardhë, kur u nënshkrua marrëveshja mes Kosovës Serbisë në zyrën e presidentit Trump, ajo marrëveshje pas pak orësh, më sa mbaj mendun, doli në qarkullim dhe u lexua nga të gjithë dhe mbi këtë bazë, mbi këtë material, u bën dhe analizat dhe vlerësimet. Për fat të keq, ne nuk kemi as në rastin e Open Balkan, as të Mini Schengen, dhe në rastet të tjera nuk kemi marrëveshje dhe dokumenta të qartë për të analizuar se ku humbet dhe ku fiton Kosova, apo ku ka një ekspansion të tregut serb që flitet, apo ku ka rreziqe që rrezikojnë shtetet të tjera, apo ku ka përparësi. Dhe unë do doja që të kishte pikë parë një transparencë. Mbi këtë bazë mund të analizoj në mënyrë më objektive, sepse mund të ketë element që mund të jetë dobishëm. Por duke mos patur transparencë, atëherë paragjykimet dhe vlerësimet mbeten vetëm në nivelet e interesave politike. Prandaj unë mendoj se vizita e kancelares Merkel synon pikërisht për të mbyllur një debat rreth kësaj çështje dhe për të ritheksuar edhe një herë se Ballkani Perëndimor e ka të mjaftueshëm procesin e Berlinit dhe nuk ka nevojë për të harxhuar energji dhe për të konsumuar inate ndërpersonale dhe ndërshtetërore për iniciativa të tilla siç ishte Open Balkan. Open Balkan është një është një adresim romantik për një bashkëpunim në Ballkanin Perëndimor, por nga ana tjetër, por në funksion të kujt zotë Xheku, kujt shërben? Nuk e përfshin Kosovën, e kam thënë dhe e them edhe një herë. Në qoftë se nuk e përfshin Kosovën, nuk ka Open Balkan, sepse shqiptarët nuk mund të funksionojnë të përgjysmuar në proceset e integrimit dhe të bashkëpunimit në rajonin e Ballkanit. Shqiptarët, pavarësisht se janë në Shqipëri, në Kosovë apo në Maqedoninë e Veriut apo edhe në Maltëzi, kur është fjala për bashkëpunimin rajonal, për rolin e tyre në rajon, për proceset integruese, nuk mund të funksionojnë të ndarë dhe si njëri gozhdës tjetri patkojt. Dhe për ne, Kosova është qelësi i marrëdhënieve në Ballkanin Perëndimor. Kosova është qelësi i stabilitetit dhe i funksionalitetit të paqes në Ballkanin Perëndimor. Pavarësisht çasjeve që mund të kemi me qeverinë e Kosovës, me leadershipin e Kosovës, i cili duhet ta them këtu në disa raste, edhe ka bërë gabimet e veta, por në thelb Kosova si shtet,
dhe si proces i stabilitetit të rajonit të Ballkanit është tepër e rëndësishme dhe ne nuk duhet ta heqim asnjëherë nga vëmendja. Për aq kohë sa kemi një ngërç në marrëdhëniet me Serbisë dhe Kosovës, roli i Shqipërisë duhet të jetë i tillë që duhet i lehtësoj këto marrëdhënie mes Kosovës dhe Serbisë. Shqipëria duhet të interlokutorin e munguar që deri më sot duhet lehtësoj dialogun edhe këto iniciativa Open Balkan, Western Balkan etj etj çfarë mund të jetë të tjera. Që mund vinë edhe më vonë se dikush tjetër mund vinë nesër t'i quajë në një formë tjetër kështu më radh. Të gjitha së bashku duhet të jenë në funksion të disa interesave konkrete. Pra kush janë interesat konkrete dhe pse bëhet? Kjo është gjithë. Por llogarisim se sot kancelaria Merkel arrin të bindë liderët e vendeve të rajonit që orekset tona ose nevojat, aspiratat e këtij momenti mund të përmbush procesi i Berlinit. Por gjithë ky investim, protektorat i vazhdueshëm që vjen nga një shtet si Gjermania dhe nga një kancelare investuar kaq shumë si zonja Merkel. Jo protektorat, por kujdesje. Zgjedhje mes termave. Në këtë rast, a justifikojmë ne me rezultatet e prekshme që kemi marrë ose më saktë me ato çfarë presupozoi të vilnim nga procesi i Berlinit? Procesi i Berlinit në fakt ishte një lloj para antarësimi, nëse mund ta themi kështu, me terma konkret, sepse edhe kishte një qasje shumë konkrete ekonomike për projekte të caktuara dhe me keqardhje them që ne nuk arritëm dot të përsisim mjaftueshëm mbështetjen e procesit të Berlinit, përveç asaj që kemi zyrën e bashkëpunimit rinor në Tiranë, kemi një qasje në marrëveshjen për roaming e kështu me radhë, por investime strategjike, një pjesë të madhe siç i përket investime në infrastrukturë dhe në energji janë të pamjaftueshme dhe në fakt është për të ardhur keq që ne bëjmë shpenzime nga buxheti që mund të ishin alternativë të marra nga mbështetja e projekteve të procesit të Berlinit. Serbia ka përfituar në mënyrë aktive, ka ditur të përthith më shumë mbështetje nga ky proces. Kjo për hir të aftësive të saj apo duhet të jetë falendërues një partneri strategjik, një mbështetje që mund të ketë marrë në ndërkohë për përfituar kaq shumë fonde dhe investime strategjike sepse mban flamurin e liderit në rajon. Shiko, Serbia ka arritur të përfitojë këto me aftësitë e veta. Gjermania ka një qasje të njëjtë, nuk ka një qasje të përzgjedhëse në rajonin e Ballkanit dhe shpeshherë ka keq kuptime. Gjermania shikon Ballkanin Perëndimor si të tërë dhe kancelaria ka thënë që i gjithë kjo që unë bëj e bëj me bindjen se Ballkani Perëndimor një ditë do jetë pjesë e Bashkimit Evropian. Pra në strategjinë e saj dhe të kancelarisë që ajo ka drejtuar e shef të pjesë si pjesë të Bashkimit Evropian dhe investimet që bën. Mbështetja që bën e bën për një pjesë të Evropës së nesërme. Kurse për sa i përket aftësive individuale për të përthithur fonde, mbështetje për të komunikuar me Brukselin, me Berlinin dhe kështu me radhë. Kjo është merit e shteteve. Është merit e shteteve dhe secili duhet të bëjë vlerësimin individual. Serbia ka arritur të thith investimet më të mëdha dhe edhe tha dhe edhe presidenti Vučić në fjalën e tij në intervistë që me Merkel se Serbia është një nga përfituesit më të mëdha të investimeve të huaja nga Gjermania. Pra Gjermania është vend lider në Serbi për investime. Ndërkohë që në Shqipëri, për fat të keq, nuk kemi investime gjermane dhe nuk kemi një klim të favorizuese për investimet e huaja dhe këtu mjafton raporti i dhomës tregtisë shteteve të bashkuara që është këtu në Tiranë apo edhe institucioneve tjera. Pra, me pak fjalë, nga procesi i Berlinit përfitojnë ata që janë më të aftë dhe ne duhet të vëmë në krye të punëve njerëz që janë të aftë për të përthithur fonde dhe jo njerëz që i akomodojmë qoftë për imazh publik, apo që i akomodojmë për të siguruar një lloj karriere në të ardhmen. Në fakt, në krye të punëve duhen njerëz konkret dhe shoqëria civile në Shqipëri ka qenë shumë më aktive në ndonjë rast se sa vetë institucionet e shtetit shqiptar. Dhe fakti që paralel me procesin e Berlinit është investuar në mini Schengen apo në këtë Open Balkan tregon që jo e gjithë vëmendje qeverisë ka qenë tek procesi i Berlinit dhe unë mendoj dhe kancelaria besoj ka ja ka thënë dhe do t'ja thotë në takimet edhe kryeministit Rama që nuk ka alternativë sepse është një krijesë shterp. Open Balkan është një krijesë shterp për aq kohë sa nuk ka mbështetje nga Bashkimi Evropian me fonde, me strategji e kështu me radhë siç është procesi i Berlinit. Prandaj tek procesi i Berlinit dhe edhe në takimin e fundit që është mbajtur në Bullgari në Korrik me 6 Korrik ku ishin liderët e Ballkanit që u vendos që të ketë një mbështetje financiare prej 14 miliardë
euro nga Bashkimi Evropian, këto do të disbursohen mes vendeve të Ballkanit në funksion të krijimit të tregut të përbashkët të Ballkanit. Pra, dhe këtu është përfshirë lëvizja e lirë, lëvizja pa pasaporta e kështu me radhë. Pra, gjitha këto mbivendosje thjesht krijojnë një lloj çoroditje dhe konsum politik ditor, por thelbi është procesi i Berlinit, zbatimi i kushteve të Bundestagut, ato që kanë mbetur se disa janë plotësuar. Disa janë plotësuar. Dhe progresimi post Merkel, pra Rama, Vučić, Zaev, si do të avancoj procesi i Berlinit Kurti, pa kancelaren Merkel e cila ka vënë firmën finale për thuaj në këtë iniciativë? Sot e tutje duhet mendojnë se si do të funksionojnë post Merkel. Dhe, për ta përmbyllur, në fakt janë dy vendet kryesore, Shqipëria dhe Maqedonia e Veriut, që janë afër një sfide, si që shajo për hapjen e bisedimeve për antarësimin, ndërkohë që Serbia ka hapur disa kapituj, Malizi ka hapur disa të tjerë, dhe kanë ngecje për çështjet dhe për arsye të caktuara, por Kosova po ashtu duhet ta shfrytëzojë procesin e Berlinit, duhet të shfrytëzojë çdo, unë kam thënë, Kosova duhet të shfrytëzojë çdo tryezë për të qenë prezente, për të thënë fjalën e saj, pro dhe kundër. Pra, në këtë gëshetim bashkëpunimi do duhet kishte ndoshta edhe një qasje më mirëkuptuese të cilë do vinte nga decizioni palës kosovare. Unë mendoj që Kosova duhet të ketë një diplomaci proaktive, duke qenë në transparencë, në komunikim me qytetarët, por nga ana tjetër, duhet të bëjë një betejë. Të mos harrojmë se Kosova, kur nuk ishte shtet, ishte në çdo lloj tryeze, në çdo lloj samiti, pavarësisht formatit edhe formës së ftesës apo pozicionit që kishin. E rëndësishme ishte që Ibrahim Rugova, për shembull, të thoshte fjalën në emër të popullit Kosovës, të paraqiste problemet e tij. Sot, kur kemi shtet, Kosova duhet jetë shumë më agresive, sepse sfidat që ka Kosova janë më të mëdha se sfidat që ka Shqipëria. Shqipëria mund të nisë një proces bashkëpunimi në kuadër të Open Balkan, nesër mund ta braktisë, dhe kjo nuk është se e lëkund shumë stabilitetin e marrëdhënies së saj në rajon, kurse Kosova është një shtet i brisht, ka nevojë për njohjet, ka nevojë për çdo gjë. Zotë Gjeku, që mos kuptoni se edhe qasja pothuajse pasive diplomacisë kosovare ka qenë një barikadë e vetvetes. Do ta nis edhe nga simbolika e mungesës së ambasadorëve në shumicën e vendeve që njohin Kosovën, duke filluar nga Washingtoni, Parisi e kështu me radhë, pa përfshirë këtu dhe Tiranën që është përfolur edhe tjerë me radhë. Diplomacia e Kosovës nuk e ka luksin siç e kanë shpeshherë disa vende që bëjnë ndryshime në stafet diplomatike apo në trupin e këshilltarëve apo në qasjen. Kosova ka nevojë për të tjerë, ka nevojë për ekspertizën e diplomatëve. Kur e heq një diplomat për shembull nga Mali i Zi që ka eksperiencë disa vjeçare në diplomaci, njohës shumë i mirë i çështjeve të rajonit, automatikisht paktën ta kesh zëvendësuar me dikë tjetër që është po aq i aftë. Pra, diplomacia e Kosovës i ka dhe burimet dhe resurset i ka të limituara. Ne e kuptojmë shumë mirë sepse nuk i shkëpusim lidhjet me Kosovën. Edhe unë do doja që sfidat të fillonin që nga paraqitja formale dhe nga ajo që është informale. Nga aja, mos harrojmë që diplomacia kosovare mori hapa galopan thuajse me një reprezalje të përfaqësive diplomatike, por nuk ka pasur avans në të proces, paktën përfaqësimit formal. Personalisht do doja që jo gjithë diplomacia dhe çështjet ndërkombëtare të përdoren për konsum politik të politikës ditore në Kosovë. Unë e kuptoj që Zotit Kurti i duhet një fitore e re në zgjedhjet lokale, por jo domosdo kjo fitore vjen duke bërë edhe disa ushtrime të vështira në marrëdhëniet ndërkombëtare. E që do t'i rëndonin së jashtëmi, pa diskutim, janë kosto të shtuar. Unë do thoja edhe këtë me shumë dashamirësi. Nuk i ka caktuar Zoti Kurti prioritetet dhe nuk mund t'i përcaktoj Zoti Kurti. Është keq kuptim të themi që një person që bëhet kryeministër i cakton prioritetet. Jo, prioritetet e një kryeministri i përcakton zhvillimi dhe gjendja e atij vendi, pra sfidat që ka vendi, nuk mund t'i përcaktoj ai a priori. Dhe fakti kur themi që dialogu Kosovë-Serbi është një sfidë, duhet të merret si e tillë. Kur themi që Kosova duhet të luajë rolin e vet në rajonin e Ballkanit, natyrisht do ta luaj. Ju e dini që nga vetë Zoti Kurti, por edhe gjithë leadershipi i tij ka pasur një tendencë thuajse artificiale për të zhvendosur prioritetet, madje duke çuar dialogun diku në pikën e 6 apo të 7 objektivave. Po, janë në Shtetet e Bashkuara, Bashkimi Evropian dhe Kancelaria Merkel. Sa mirë që kancelaria i kërkon njohjen e Kosovës Serbis në takimin me Vučić. Dhe këtu dua të qëndrojmë. Përzgjedhja tjetër që ishte Beogradi, prej nga ku edhe tha dhe mesazhin kryesor kancelaria në këtë tur.
e pat, Kosova ishte kryetema, madje një lajm i mirë ndoshta mund të lexoj edhe toni konfirmativ nga Aleksandar Vučić, i cili thoshte po një kompromis, por përmendte edhe termin e një marrëveshje të mundshme për njohjen e Kosovës. Aleksandar Vučić në një farë mënyrë e përcolli kancelaren me fjalë të mira, por unë nuk besoj që do të ketë veprim sepse ai disa herë ka thënë që ne nuk kemi alternativë tjetër, hapi dhe dialogun e brendshëm në Serbi për njohjen e Kosovës. Ka shprehur edhe idenë e një kompromisi dhe jo të dalim të humbur nga ky proces, pra të gjithë fitojmë diçka e kështu me radhë. Pra ka artikuluar disa lloj tezash, dhe unë nuk besoj që Vučić është i gatshëm për ta bërë hapin, aq më tepër që është në prag të zgjedhjeve presidenciale, të cilat do t'i fitojë. Kërkon ai t'i fitojë. Atë ky ishte një artikulim dashamirës në raport me kancelaren, por ka kusht tjetër populistë së brendshme. Por nga ana tjetër edhe opinioni publik në Serbi e përgatit për këtë gjë, që nuk ka alternativë tjetër post njohjes së Kosovës dhe e bëri shumë të qartë edhe Merkel edhe Vučić se integrimi i Serbisë në Bashkimin Evropian kalon nga Kosova, nuk kalon nga ndonjë vend tjetër. Unë mendoj që simbolika e dy takimeve, qoftë në Beograd, qoftë në Tiranë, lidhet me sfidat që kanë këto dy pole. E para, Serbia si sfidë ka njohjen e Kosovës dhe progresin në dialog, dhe prandaj kancelaria Merkel i mshoi kësaj çështje më shumë se sa çështjes së integrimit dhe reformave të ndryshme, pavarësisht se pati edhe disa kritika për mënyrën e qeverisjes, kurse në Tiranë natyrisht që fokusi është edhe ecuria në reformën e drejtësisë dhe dhënia e fakteve konkrete ose provave konkrete, produktit konkret të kësaj reforme për cilin janë investuar Gjermania dhe vendet tjera dhe zbatimin e kritereve dhe kushteve të Bundestagut që janë kushte jo se janë prodhuar në kancelarinë e zonjës Merkel, por janë probleme që na shqetësojnë ne këtu dhe janë artikuluar si kushte pastaj që ne duhet të agenda e cila përkonte me realitetin e problemeve në Shqipëri. Megjithatë ne do ndalojmë edhe te kushtet, por dua të shoh cilat janë pritshmëritë e palëve të tjera pjesëmarrëse në takimin e sotëm. Ka qenë ministri i jashtëm i Maqedonisë së Veriut, zoti Bujar Osmani, i cili dha një prononcim pak minuta më parë për A2CNN, ku ka nënvizuar se iniciativa e Ballkanit të Hapur do të rrisë kapacitetet ekonomike të rajonit. Sipas tij, vendet skeptike si Kosova nuk duhet ta paragjykojnë nismën, duke nënvizuar se krijimi një tregu të përbashkët rajonal ka qenë iniciativë e kancelares Merkel. E ndjekim zotin Osmani dhe rikthehemi për diskutim në studio. Kancelaria Merkel ka qenë shumë e fokusuar gjatë mandateve të saj për progresin e Ballkanit Perëndimor, po natyrisht edhe për gjithë perspektivën e Ballkanit Perëndimor, veçanërisht nëpërmjet iniciimit të procesit Berlinit, e cila ka dhënë rezultatet e veta në transformimin e një rajoni nga rajoni i luftës në një rajon i cili veç në Sofje në shkruaj ti marrveshje për treg, për krijimin e tregut përbashkët ekonomik, dhe ajo ka qenë shtylla e këtij transformimi të madh të rajonit dhe mendoj që do le në trashëgimi këto projekte të rëndësishme të cilët ne pastaj duhet të vazhdojmë ti pasojmë me qëllim të krijimit një rajon evropian deri në përfundimin e antarësimit plot të rajonit në Bashkimin Evropian. Kosova është shtet sovran dhe bën vlerësimet e veta se ku mund të merr pjesë, ku nuk mund të merr pjesë. Unë mendoj që për një iniciativë në rajon të jetë suksesshme duhet të jetë inkluzive, duhet të përfshin gjitha vendet e rajonit. Po kjo nuk do të thotë se ne nuk do të tentojmë të bëjmë spjegimet e duhura për të bindur secilin se është mirë apo nuk është mirë. Në fakt edhe zoti Osmani beson në fuqinë dhe nevojën e transparencës në drejtim të marrëveshjeve, megjithatë do që ato të jenë gjithë përfshirëse ku besoj referohet pjesëmarrjes Kosovës. Pra, kemi një riartikulim për rëndësinë e procesit të Berlinit dhe pastaj qasin ndaj Ballkanit të hapur, ku kërkon përfshirjen e Kosovës dhe natyrisht që thotë që du të ketë gjithë përfshirje. Por pyetja është kështu, sa mund të qëndrojë ky Open Balkan i mbyllur për tre vendet e tjera? Për sa muaj dhe sa vite? Sa kohë ai mund të mbijetojë si Open Balkan me mungesën e tre vendeve të tjera? Unë nuk besoj që mund të jetojë gjatë. Edhe stina e verës ku patëm zjarre nga gjitha anët, dëshmoj se nuk pati ndonjë solidaritet. Ishte një moment simbolik, sprove për Ballkanin e hapur. Qoftë edhe solidaritet simbolik, nuk pati ndonjë gjë konkrete. Nuk ka pengesa për bashkëpunimin e rajon, qoftë në atë që thaj për tregun e përbashkët rajonal, që siguron edhe procesi Berlin. Pra për atësh janë marrvesh dhe për këtë proces jepen fonde
Dhe për Open Balkan ende nuk kam dëgjuar që janë dhënë fonde. Është një format politik, i bashkëpunimit politik. Dhe natyrisht, okay, kjo mund të ndihmoj procesin e Berlinit ose procesin në tërsi. Por mungesa e Kosovës... Sa avancuese janë iniciativat e tilla, përveç të izoluara edhe pa fonde, të cilat janë katalizatori ose shtysa e marrëdhënieve të drejtimit? Un besoj që në këtë vizit, edhe ndoshta në ditët në vijim, do të ketë një qartësim për fatin e Open Balkan, sepse nuk mund të ketë Open Balkan për një kohë të gjatë pa Kosovën, pa Malin e Zi, pa Bosnjë-Hercegovinën. Okay, nëse qëndron 3 muaj, 6 muaj, çfarë do të ndodhë pasaj? Ky nuk është më Open Balkan, ky është half ose gjysma e Ballkanit të hapur, pra zhvendoset nga rëndësia dhe nga thelbi i iniciativës. Nonsens, ju besoni se do të ketë një ripozicionim publik të palëve që kanë qenë iniciatore ose ngjizëse të Open Balkan, apo në fakt do të marri këtë nonsensin duke u zbehur gradualisht me efektin kohë? Të dyja mund të ndodhin, por mendoj se sot të gjithë palët në një mënyrë ose tjetër do të flasin. Unë e di që do ketë secili një do ketë një konferencë qendrore shtypi me mes kancelares edhe kryeministit ton, por edhe krerët pjesëmarrës të vendeve të Ballkanit Perëndimor do kenë mundësi të artikulojnë qëndrimet e tyre rreth kësaj çështje, sepse i pari besoj është interesuar kryeministri i Kosovës, zoti Kurti, pastaj edhe përfaqësuesi i Malit Zi, edhe i Bosnjës. Do t'japin qëndrimet e tyre. Qëndrimi i Macedonisë e Veriut u artikulua këtu edhe nga ministri i jashtëm, i cili tha që procesi i Berlinit është një proces udhëheqës, ndërkohë që Open Balkan është një proces, është një iniciativë lehtësuese dhe ndihmuese, por nuk edhe ai vetë tha që nuk mund të ketë ardhmëri, për aq kohë sa nuk do jetë gjithëpërfshirës dhe mungon Kosova në këtë. Për Macedoninë e Veriut dhe për shqiptarët në Macedoninë e Veriut nuk mund të vazhdohet gjatë iniciativa e tillë pa Kosovën prezente. Pra, ne këto gjëra do t'i kuptojmë. Uroj dhe besoj që në takimin e sotshëm palët të gjejnë një zgjidhje, një adresim dhe ta akomodojnë këtë iniciativë në funksion të zgjerimit, duke kanalizuar peshën që ka. Në funksion të zgjerim, sepse procesi i Berlinit. Edhe kancelaria Merkel nuk besoj që do ta hedh a priori poshtë Open Balkan, por do përpiqet dhe besoj që gjatë vizitës së saj është duke përpjekur për ta akomoduar Open Balkan në strukturën e përgjithshme të bashkëpunimit të Ballkanit Perëndimor me Bashkimin Evropian, ku e thash edhe një herë ura kryesore dhe më e sigurt është procesi i Berlinit dhe plus zbatimi i detyrimeve për secilin palë. Dhe këtu doja të ndalonin për fund. Ne diskutuam se kjo vizitë e kancelares Merkel ku po lën një trashëgimi dhe po jep disa garanci të fundit para se të çaktivizohet nga jeta si kancelare mund të jetë në funksion të kësaj paradhome të integrimit që është pikërisht kjo, procesi i Berlinit i nisur në 2014-ën, por ne kemi edhe një kontribut të çmuar që ka ardhur nga Bundestagu dhe janë 9 kushtet e paracaktuara, disa prej cilave ju e përmendët tashmë janë përmbushur, disa të tjera mbeten ende detyra shtëpie. A besoni se do të ketë një investim individual ditën e sotme kancelare në këtë drejtim, nuk po them për të kërkuar llogari, por ndoshta për të shërbyer si indicie për vimësinë e punëve të mbetura përgjysëm. Kam përshtypjen që vizita e saj dhe mesazhet e saj janë më shumë në funksion të rajonit sesa të bashkëpunimit bilateral në përse përket bashkëpunimit bilateral tashmë palët e dinë se ku janë. Kemi ne mungesat tona sigurisht, Gjermania ka qenë aty mbështetëse dhe ne duhet të falenderojmë kancelaren dhe ky është momenti për t'i thënë shumë faleminderit kancelares, e cila që nga viti 2005 kur ka ardhur në krye të shtetit gjerman, qeverisë gjermane dhe deri sot ka mbështetur Shqipërinë ngushtësisht në të gjitha proceset, e ka mbështetur për hapjen për marrëveshjen e stabilizim asocimit, e ka mbështetur për antarësimin në NATO, e ka mbështetur për liberalizimin e vizave, e ka mbështetur për proceset e tjera të antarësimit dhe ka qenë aty gjithmonë duke u përballur edhe me skeptikët në parlamentin gjerman që Shqipëria të marri dritën jeshile për të antarësuar në Bashkimin Evropian. Madje duke marrë përsipër edhe të sheshoj dilemat e skeptikëve. Pikrisht, dhe nga ana tjetër po ashtu ka luajtur një rol historik për sa i përket çështjes së Kosovës në mbështetjen e bisedimeve Beograd-Prishtinë të filluara në vitin 2006, ka mbështetur në mënyrë të fuqishme pavarësinë e Kosovës, ka mbështetur njohjet Kosovën në fushatën e saj për njohjet,
kam mbështetur Kosovën për stabilitetin financiar dhe ekonomik, kam mbështetur Kosovën në të gjitha drejtimet edhe në fushën e sigurisë dhe sot e ka akomoduar, e ka përfshirë Kosovën në nismën në procesin e Berlinit duke konsideruar një shtet të barabartë me gjithë të tjerët, pra shqiptarët në mënyrë të veçantë duhet të jenë shumë falënderuese dhe mirënjohëse kancelares Merkel, e cila po ashtu ka përmbushur një farë mënyrë edhe aspiratat e shqiptarëve të Maqedonisë së Veriut, të cilët kërkonin NATO dhe Bashkimin Evropian, ka mbështetur procesin e dialogut mes Greqisë dhe ish Maqedonisë, tashmë është Maqedonia e Veriut, marrveshjen e Prespës, ka mbështetur të gjitha proceset integruese dhe unë mendoj se në një periudhë tjetër do të jetë koha kur do të bën vlerësimet reale të kontributeve të saj. Natyrisht, në këtë agjend të ngjeshur pune, kancelaria Merkel ka patur në fokus edhe marrëdhënie dypalëshe, të cilat në disa raste nuk kanë qenë atë nivel sa duhet, për shkak se ne kemi patur disa cedime për sa i përket atyre kritereve dhe kushteve që në vend që t'i plotësojmë ironikisht i kemi shtuar. Dhe unë besoj... Dhe kjo nuk vjen për shkak të përkushtimit munguar as Gjerman dhe as të zonjës Merkel. Dhe unë tashmë besoj se do të ketë një rivlerësim pas zgjedhjeve në Gjermani, që janë 26 shtator, kancelaria e re, Bundestagu i ri, do të ketë komisionet e reja të vlerësimit dhe të bashkëpunimit me Shqipërinë dhe ato do të jenë që do të bëjë një rikapitulim të gjithë procesit të marrëdhënies mes Shqipërisë dhe Gjermanisë dhe Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian ku do të revizionohet dhe do të shikohen se cilat nga kushtet e mëparshme janë plotësuar dhe çfarë problematikash të reja ka, por në thelbin e vet mbështetja e Gjermanisë për Shqipërinë do të jetë gjithnjë më e madhe pavarësisht se kancelaria Merkel po largohet pas një qeverisje të gjatë, por edhe të suksesshme. Pra nuk është çështje emri. Le të shohim se si e përcjell Shqipëria, por edhe liderët e rajonit kancelaren dhe si do t'i përdorin ose funksionalizojnë porositë që ajo po ju lë në këtë takim të fundit në Ballkan. Faleminderit që ishit këtu sot. Faleminderit për ftesën.